lefho që në ndërkohë kemi një përshëndetje nga një teleshikues tjetër i cili thotë kam një pyetje që lidhet me dhikrin. Gjatë bërjes së dhikrit thotë duhet që t'i lexojmë përkthimet e duave pra në gjuhën shqipe pasi që nuk e një mirë gjuhën arabe dhe kështu kam problem që ndoshta dhe nuk është e plot leximi im. Dhikri mjafton të lexohet në gjuhën arabe, në gjuhën të cilën e ka recituar dhe e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhikri është një fortifikat, një mbrojtje nga shejtani, nga djallët. Mirë, po nëse ke dëshirë që ti kuptosh atë që cilën e shqipton, mund të lexosh, mirë, po nuk ka kusht që të lexosh dhe në gjuhën shqipe. Allahu më mirë di.